Il y a un monument que je fais, que Moulé a fondé ça, porte une moquette, il est plus de ça. C'est un profchat, un couple de profchat, tu sais. Je ne sais pas pourquoi on a profchat, il le matin, parce que c'est pas ça. Elle a profchat, il le matin? Pas, oui, le matin. Je suis venu. Jo, duket se është një zgjedhje, po unë duket. Në dinë është shumë vjetër, shumë ekzistent. Sa është afërsisht? Ky ka kapacitet të lundë, do të thonë shumë. Më në ditë, dy tre pintar. Kur të mullinit nga këtu? Kur të janë shumë vjetër, pa. Në kanë bërë një shumë vjetër në këtu. Janë në këtu, do të thonë shumë e, para disë. Shumë vjetër. Edhe familja ju i këto të partë të ju i? Po, të më thamë, ju i këtë. Së gjyshë jetë. Së gjyshë jetë? Si ka pasemi që të gjyshë? Gjemë Hysenë. Qo të gjenet, isha Allah. Gjemë Hysenë. E shikon pra, si kalonë shenjë. E kalonë shenjë. Së të gjyshë.